Përveç 18 lejeve në minera, të cilat do të revokohen për shkak të rrezikshmërisë që kanë zonat minerare, Ministria e Energjisë është gati për marrjen e vendimit për të hequr të drejtën e shfrytëzimit edhe 32 kompanive të tjera. Në një intervistë për Vision Plus, drejtori i zhvillimit të politikave minerare Mehmet Asalami sqaron se ministria ka ngritur një grup pune i cili ka bërë matje në teren dhe ka identifikuar minera të cilat përbëjnë rrezik për jetën e minatorëve. Ai shprehet se nuk do të jepet më asnjë lejë në këtë zonë. Të gjitha ato lejë minerare të cilat mbi vendosen në zonat e rrezikshme, automatikisht do të revokohen brenda muajit. Përcaktimi i zonave të rrezikshme është bërë në të gjitha minerat e Shqipërisë, por presidencë dhe vëmendje të veçantë kanë pasur masivet krombajtëse të Bulqizës dhe të Batër Martaneshit, ku dhe potencialet e zhvillimit të minerave në këtë zonë janë më të mëdha. Gjatë zhvillimit të aktivitetit minerar, natyrisht në galeri dhe në formacionet në trupat krombajtëse ose mineral mbajtëse, automatikisht krijohen hapësira të ndryshme të cilat në vazhdim gjatë shfrytëzimit rrezikojnë jetën dhe shëndetin e punonjësve ose minatorëve që zhvillojnë aktivitet në këto subjekte. Por kjo nuk do të thotë se sektori minerar nuk do të prodhojë më. Përmes një plani tre-vjeçar, qeveria do të shpallë mbi 100 zona të reja të cilat do të jepen për të shfrytëzuar, por që përmbushin kushtet e sigurisë. Aty janë mbi 100 disa zona dhe janë shpërndarë në gjithë territorin e vendit, janë të ndara në të gjitha, po thuaj se grup minerale, si janë mineralet e kromit, të bakrit, mineralet ndërtimor, pra karriera gurore e tjere tjere. Në hartën e 62 zonave të rrezikshme, shumica ndodhen në galeritë e minierës së Bulqizës dhe Batrës në Mat. Sipas ministrisë, zona D e minierës së Bulqizës nuk është mbyllur tërësisht, por vetëm pjesët të cilat kanë rrezikje të dhëllë.